Për të folur më tepër për fitoren e vllaznisë me shifra 2-1 për ball Kuksit në stadiumin Loro Boriçi në Shkodër, do të zhvillojmë një intervistë me mbrojtësin Mevlana Dili. Mevlana, përshëndetje. Përshëndetje gjithëve, faleminderit për ftesë. 3 pikë tepër të çmuara, si u prit ky sukses në Shkodër? Po, mendoj që është një ndeshje pozitive, sepse kemi edhe, siç e tha edhe treneri më parë në intervistë, kemi edhe 3 ndeshje të radhës. Ishte një gëzim i mund të them një gëzim, sepse nuk mund të them një gëzim i madh pasi që ende nuk kemi mbaruar punë. Mua më gëzoi 3 pikë mirë, po do më gëzonte 3 pikë sikur të kishim fituar edhe me gol diferencë, për shembull me 2 diferencë ose me 3, sepse ne kemi minus 1 gol me Kuksin. Dhe në të ardhmen shpresoj që të mos të ndikojë ai gol. Megjithatë, në këtë pjesë të sezonit ju keni shfaqur probleme në repartin e sulmit, edhe pse keni sulmues të nivelit të lartë. Çfarë nuk ka funksionuar tek skuadra e vllaznisë? Mendoj që nuk qëndron edhe problemi të sulmues, sepse ne gjithmonë mbrojmë bashkë dhe sulmojmë bashkë. Kanë qenë disa momente, mund të them momente ngërçi të sulmit dhe ishin afrime të reja derisa të miren vesh. Ne kemi besim të plotë Te sulmi jon, ato ka enorme me bujt të madhe dhe shpresoj se është momenti në këtë trendeshje ta tregojnë vetën dhe nuk dishej pas pak dhe do ta tregojnë vetën në këtë trendeshje dhe finalen sulmus ton, ato dhe të jenë pikat kryesor. Do të shkoni në Europë në përmjet kampionatit apo kupës? Po ne kemi folë që mos qalon Kupës e Europën, mua do më gëzon të fakti të sigurojmë Evropën për mes kampionatit dhe të shkojmë me kokë të ftohtë në finale. Mendoj dhe ne luftojmë gjithmonë, kemi luftuar edhe pas kualifikimit në finale, kemi luftuar që ta kapim pozitën e Evropës për mes kampionatit. Nëse arrijet kjo, dhe të jetë një sukses shumë i madh para finalet. Kundër Kuksit ke pas një performancë të nivelit lartë, madje edhe në fund të lojës je aktivizuar, ke luajtur pra edhe si mbrojtës krau. E mendon ta bësh këtë rol? Mendoj që kum bëm mirë, por gjithmonë i them vetes se mund të bëj ala më mirë, i gjithmonë i kërkoj gabimet te vetja. Po pas rezultatit 1-1, mendoj se edhe 1-1 do të ishte humbje e madhe për ne. Dhe për mua nuk është e lehtë në aspekt profesional. Të dalë një qendër mbrojtës para nuk është e mirë në sirin e ndonjë skauti, ndonjë ekipi që të kërkon për klubin, sepse le boshllokë mbrapa. Mirë po, unë si futbollist kudo që kam luajtur, nuk më le zemra nga brenda dhe rrezikoj shumë kur dal në atë mënyrë. Mirë po, deshti fati që të rezultojnë pozitiv dhe shpresoj që ndeshjet e radhës dhe jam i gatshëm të bëj të pamundur në të mundur veç t'i realizojmë objektivat tona. Nuk ka rëndësi se ç'a ndodh. Mevlana, pëlqen të rrezikosh në sulm, por edhe mbrojtje me ato ndryrët e tua në limit? Të them të drejtën, prej në fëmijëri e kam pëlqyer shumë të rrezikoj, sepse ato që rrezikojnë edhe fitojnë shumë. Kurse ato që nuk rrezikojnë do të fitojnë gjithmonë sa të kenë njëjtë për ato që rrezikojnë. Tani duhet ndalemi pak tek trajneri Plori, ka qenë i kritikuar periudhën e fundit të Shkodër pas ndryshimit në stafin teknik me Bërdarit që u largua dhe Plori zgjas vend si ti u bë trajneri i parë. Si është marrëdhënia me të, çfarë i ka sjell skuadrës dhe në këtë moment vështirë, çfarë ju ka thënë për dalë nga ajo situatë? Po të them të drejtën, në Shkodër kur nuk kemi rezultate kritikohet edhe shoferi autobusave. Kjo është normale. Sa i përket Plorit, më gëzon fakti, duke e njohë Florin gati 2 vite jemi këtu, ndodhi si ndodhi me Bërdariçin, ajo pjesë nuk ka takon neve. Mirë po, mendoj që edhe kryesia ka bë një gjest të mirë duke a dhënë shansën Florit, duke e ditë se është nga Shkodra, duke e ditë se ka afër 12 vite që është jashtë Shkodrës dhe duke e ditë se si është formuar, sepse Flori është te vllaznia prej formimit të gjithë futbolistëve, të afrimit të ri. Me ardhin Alban Xhaferit edhe Flori është aty. Më bëhet shumë qefi të them të drejtën për Plorin, sepse është një punëtor i madh, është në hapat e tij drejt karrierës dhe shpresoj që të kemi shumë më shumë rezultate, dhe pse jo edhe ai të ngjitet në tregun shqiptar, sepse e meriton.
Megjithatë, objektivat ishin madhor në këtë fillim sezoni, por gradualisht rat në klasifikim dhe tani kënaqeni minimalisht me pjesëmarrjen në Europë. Por duke parë edhe skuadrën, duke parë afrimet të cilat u bën, çfarë nuk funksionoi mirë tek ky grup për të patur atë suksesin që gjithë prisnin në Shkodër? Të them të drejtën, ndonjëherë ndalem dhe mendoj dhe më vjen të çaj, ndoshta edhe tan ditën duke e ditë se si kemi filluar dhe si shkoi kampionati dhe si mbaroi. Me të vërtetë është për të ardhur shumë keq. Mirë po, për mos suksesin unë e kapi prej te vetja. Ndoshta ku mund të bëj diçka më shumë mirë, po futbolli është kolektiv. Kanë shkuar si kanë shkuar gjërat. Ajo që ka kaluar nuk mund të kthehet, ajo është padishin mos e sigurt. Mirë po, mendoj që duhet të mendojmë për këtë tre ndeshjet e radhës dhe finalen dhe pastaj të shohim se çka kemi gabuar këtë vit, që mos të përsëritet vitin e ardhshëm. Sepse me të vërtetë është një gjendje që kemi pas objektiva madhore, siç thate edhe ju. Mirë po, në jetë asnjëherë nuk është ashtu siç mendon, kështu që duhet të ulim kokën, të punojmë dhe mos i bëjmë gabimet e të kaluarës. Në Shkodër ndihesh mirë, duket sikur je bërë njësh me këtë qytet, por edhe me ekipin. Pasi sezonit do të shojmë Shkodër apo ka oferta? Si qëndron e vërteta, se je lakuar në fakt? Edhe një muaj kam kontrat, këto një muaj jam për mua si një vit, sepse kemi përgjithsi për ato që do të bëjmë. Në Shkodër të them të drejtën jam di vjet e gjithë, jam faleminderues gjithë jetëm, gjithë shkodranve, për ato se si mpresin mua, familjen time, si jam i lidhur me këtë qytet, me këto njerëz, jam i lidhur edhe familjarisht me këtë klub. Kjo do të thotë që do qëndrosh apo mund të ketë ndryshime në merkatën e verës? Kemi diskutuar me presidentin, me klubin dhe unë ju kam treguar se kam dëshirë të lëviz në Evropë, nëse del ndonjë gjë, nëse jo, atëherë do të ulemi dhe të bisedojmë me vllaznin. Vllaznia për mua është primare. Absolutisht, do na zbulosh një lajm tani, në një kontakt nga klubet europiane që ke diskutuar, janë ligat rajonit. Të them të drejtën, nuk kam biseduar, ala nuk ka asgjë, nuk më ka interesuar, sepse siç e thash, ashtu siç jam i lidhur me këtë qytet, ashtu edhe këto dy muaj të fundit shumë kam qenë i rënduar në anën psikologjike, sepse përgjegjësia është shumë e madhe ndaj këtij qyteti, sepse këtë qytet jeton pa bukë, pa ujë, mirë po pa futboll nuk mundet. Kur fiton Vllaznia, ato kënaqen për shtëpijat e tyre, kënaqen restoranet. Kur fiton Vllaznia, sikur edhe asfalti edhe toka buzqesh. Mirë po, kur humb Vllaznia, është një situatë e rëndë. Ka pas disa ndeshje që ka, ndoshta futbollist kemi disa, foli për veten, ka pas ndeshje që mas humbjes me Kastriotin, 3 ditë, 2 ditë nuk kam dalë prej shtëpijës, se më ka ardhur turp. Mirë po, kjo e ka futbolli dhe duhet të kemi më shumë përgjegjësi, sepse këtë qytet me të vërtet meriton ma shumë dhe duhet të meritoj dhe duhet të respektuar nga gjitha gjera. Fa, kjo është diçka e rallë, sepse ka kohë vite që nuk gjohet më një futbolist sot që kisha 3 ditë pa dalë nga shpia se në vinde tur pas umbjes. Ka qënë para viteve në 10 diçka e tjilë. Më vjen mirë që e gjoj. Nuk e di mirë, po këtë e them nga zemra, sepse unë i një gjithë. Gjithë tifosh dashuri dhe si thash më herët, jam i lidhur familjarisht dhe e di se si mendojnë atë. Mirë po, edhe tifos duhet ndonjëherë të na kuptojnë, sepse edhe ne jemi në raste të rënda, sepse ta them të drejtën, unë jam ndër futbollistët e rradhë. Është e vërtetë, sepse kam gjithmonë krisje me arbitra dhe jam impulsiv dhe jam nervoz. Mirë po, ndonjëherë edhe ato duhen që sa më pak të gabojnë, sidomos në gola, sepse një gabim i vogël i një arbitri, se gjithë jemi të gabushëm, nuk diskutohet. Mirë, po një gabim i vogël i arbitrit dhe ne humbim ndeshjen dhe pastaj fillojnë të sharrat kundër neve, fillojnë të humbim lekët tona që na kanë premtuar nëse fitojmë. Dhe besoj që kur të cenohet drejtësia, atëherë rezistenca është detyrim. Kështu që ju bëj apel të gjithëve. Nuk duam që të në ndihmoj askush, sepse ne jemi të Zotit për vetë vetën. Mirë po, drejtësia, 50-50 do ishte shumë më shumë për neve, sepse Vllaznia luan futbol të pastër. Ekipet e tjera, kur luan kundër Vllaznit, transformohen në ekipa si kur të luan është kundër Milanit, kundër Barcelonës, kundër Realit. Nuk e di si ka mësi të motivojnë ka shumë për Vllaznin. Mirë po, është një emër i futbolit shqiptar, një emër i madhë.
kur luajm kundër Vllaznisë, jo rastisht edhe e bona një post dje, e bona nga zemra, thash, Vllaznia shumë e bukur sikur goli i Çovës në minutën 96. Kur luajm kundër Vllaznisë, ato një gjë e kanë sigurt, sepse nuk luhet futboll pis, Vllaznia nuk luan me stil laps, Vllaznia ditë luaj vetëm futboll dhe në dorë të Zotit gjithçka. Kështu që duhet të tregojnë më shumë respekt për Vllaznin, për tifozat e tyre. Dhe shpresoj që në fund të fitoj futbollu. Me Vlan, kemi mbritur në fund të intervistës, të rojë suksese në vazhdim me skuadrën e Vllaznis dhe të arrini objektivat sezonal. Faleminderit shumë për intervistën, jeni shumë të mirë në krije me të madhin Altin Sulçe, e përshëndes shumë. Faleminderit. Dhe jo dëshiroj suksese sa ma shumë.